Tá se pensando porque tem no nato vetingo? Po. Në tërë Shqipërinë do të bësh betingë edhe në pastruset. Më fa të shpejt edhe ato që janë për banjë që marrin ka 200 lika, ka 500 lika, po që për betingë. Po pse, ka që keqë nga puna? Betingë si punë e tires. Ta shi që kur do të kjo tira, na filluan dhe këto. Se si kapën për para, i shpaku këto. Po i kapi ta shi si do li tiria. Ore, ku shja për i betingë? Unë atyre që po të bëj betingë ty. Po atyre, ku shja për i betingë? Që që ata janë të tërë të përlyre, po t'ju pijesh ka vetingu, të përë të vinë prokurore që ka të zë ka jasë, e t'ju përë vetingu, po? Këtu në Shqipëri, tu të tërë të hymë brenda, nuk ka një rinjë që të mos këtë bidhur, ga tërë që ka si dhe edhe prokurore që uzuat atë krujës. Se si do li tire e do le këta. Për të ke fakti nga ta dy magistratët, edhe ajë korsës, me atë fëmijën edhe ajë tjetëri, që... Si e ka marrë ta, me mike ka marrë, me leka. E do bërë e a bëllë i sjeshtë nga saj se mbush i gjepet. Këtë e rëvjeni këto, me që ka se prokurorë. Që që duha është dukur fare kjo ka, këtu posirë dhe gjukatës e prokurorë ka jasë, që të tine dhe shqipta, mësore shqipet, atëri shikohet ti, sa prokurorë beten e sa gjukatës beten këtu, e sa doktorë beten këtu, po t'ju bëjt betingu i drejtë. Asë njës beten, të tërë brenda ju. Panari nuk bëhet këtë venë.